Rreth 680.000 është numri aktual i pensionistëve në vendin tonë. Në realitetin e sotëm shqiptar, ata përfaqëson një nga shtresat me të ardhura më të ulta mujore. Ndonë se her pasere, klasa politike vendos të këtej syt nga mosha e tretë, situata ka mbetur në vend numëro prej vitesh. Rritja pensioneve me 3, 5 apo 10% e përshtatur në shifra nuk është më e lartë se 5 apo 10.000 lekë të vjetra. Të pyetur për mikrofonin tonë nëse arrin ta përballon jetesën në këto kushte, ata përgjigjen. Përballoni muajin me të ardhurat? Ja, përballojmë. Herë mirë, herë keq, çfarë bëjmë? Vëllai, kur i fije kënaqem sëmë. 200.000 lekë kumi qu për para, a me la drita, uja, me hangra, me pia, me majtë fmina. Këti qesh për para? Ku janë të mjaftush me 100.000 lekë shkojnë vetëm i lache? Pale uje, drita e do të hame, qmimet janë të larta. Pensioni është skandalos për ne plejtë. Nuk janë mjaftush, me thënë drejtën e vërtitëm i lartë e poshtë. Po ku shikojmë që kemi edhe fëmijë pa punë, mundohemi qatë që kemi t'ja u japim edhe fëmijë vetë, me thënë të vërtetën. Nëse i referohemi viteve të tyre të punës, pensioni që realisht marrin është qesharak. Sipas Institutit të Sigurimeve Shoqërore, pensioni mesatar urban varion nga 6.700 lekë deri në 15.527 lekë për pension pleqërie. Nga ana tjetër, plakja e popullsisë është një fenomen mbarbotëror dhe një nga arsyet kryesore të reformimit të skemave të pensionit. Ndërkohë që mosha e daljes në pension, një rritje vit pas viti, shifrat nuk janë në përpjestim të drejtë për sa i përket mënyrës se si funksionon rritja e tyre në përqindje. Pa në shkaluar faktin që diferenca midis pagesave të deputetëve dhe pensioneve në realitetin e sotëm është e pakrahasueshme, një situatë që nuk ka gjasa të ndryshojë. Këto e kanë kuptuar edhe vetë pensionistët, të cilët thonë se janë pjesë e harresës. S'ka menduar njëri për në plejtë, fare. Kur do mendoj, kur të vdesum ne, po i marë rogat e mbushen për vete ata, politikanët, edhe s'kujtojnë për mosh në tretë fare. Në pritje të nisjes së fushatës elektorale, ata shprehen të gatshëm për të mirë pritur premtimet, që pas kurorëzimit të fituesit, do t'i buloj përsëri pluri i harresës.